Jo në objektin e komunës, do të thonë u përfill kërkesa e zyrtarëve amerikan. Tash pse po menani që të gjitha kërkesat, të gjitha, shkat thot dikush ti do të më bëj. Ti je kryeministri i vendit, ti do të më vlerësu vet kanë herë. Por ndryshe cila është arsye që kanë dol 800 mijë veta me votën Kosovë? Edhe në rast kur të nëse kuptoni. Do të thonë me meçt do të më bashkëpunu ditën atë. Na po pajtojmë qëto që është e pa drejt që ka është bëhë, pëse është vu sankcionën ndaj Kosovës. është e pa drejt. Gjithë konstatojmë që është e pa drejt se na s'kena bëhë, asë i kena sulmu këforin. Nuk do të themi që është konstatimi përgjithshëm, sepse kjo gjë do në diskutim dhe... Se menon që është e drejt sankcionën ndaj Kosovës? Unë nuk menoj që është kjo e drejt, por sigurisht që koordinimi me Shtetet Bashkuara të Amerikës do të sjellte një rezultat që është dëshmuar çdo herë që ka. Ne po themi që sankcionet janë të padrejta. Edhe ne po themi se do të kishte komunikim sepse gjithçka është. Po para mendo na me pasulmu kuforin. Pak pasoj, nëse ti nuk përfill një kërkesë, potencialisht më njëherë do të pasoj sanksioni si gjithë. Edhe mendon që është e drejtë, domethënë një kërkesë që vjen pej meçve, ti se përfill edhe rrjedhimisht duhet më ta bllokoj Kosovën edhe më na shka më na çum burkeve. Do të bash është mësu sigurisht në debat kryesisht me analista dhe po e kemi. Do të bash a jemi bllokuar tashmë, nuk ka më entuziazëm tha zoti Hovenier për të lobu tek shtetet mosnjohse. Vizitat bilaterale ndërmjet zyrtarëve të Kosovës edhe atyre të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Kosovë do të ishin të befasishme. A jemi të bllokuar apo jo? Jo, ne jemi të bllokuar. Unë sot gjithë ditën e gjatë kam punuar kam kryesu grupin punus për një legj, për ligjin sistemit qendror të evidencës penale, Kosova vazhdojnë me hec, na vazhdojnë me bashkëpunu edhe me komuniku me bashkësinë ndërkombëtare. Amerikën nuk mundet asnjë njeri, as me a hek dashnin, as me a shtu, do të me kuptu që ata janë meç ton, aleat ton. Me Amerikën i kemi do raporte speciale dhe na si prishëm atu. Na kena marrë vishë duke forcu, po atu forcuhën, qysh na ka mësu Amerika. Amerika ka thonë ju do të me pos rend, legj, do të me zhvillu demokracin, do të me pos liri, do të me pos liri të shprejes, do të me zhvillu sundimin e ligjit, këtë jenë ato i bo. Halo Kosova, në historinë e vetë, nuk ko, do më thonë, s'ka pos asë njerë ku dolin 6 raporte, rova zi, edhe në qesë se na dite për pjetë të shku. Dhe aji Departament Amerikanë Amerikanë, ju nëzjerë shumë keqë, ju e dinë. Kush? Departament Amerikanë Shtetë. Ajde, ka të zëmë ku më nëzjerë keqë, se i kamë në raporte. Në raporte zëtë një bashkë, sepse ju e dinë. Nuk është e vërtit. Departament Amerikanë Shtetë kanë nëzjerë.